Me ftesë të drejtorisë për kulturë, sport në viti dhe të klubit të gjimnastikës Halil Alidema nga kjo komun, rreth 20 anëtar të Akademisë së Gjimnastikës Vllaznia nga Shkodra kanë qëndruar dje në viti. Grupi i gjimnastikës nga shteti shqiptar për herë të parë performuan mbrëm në natën finale të manifestimit të një orë në futboll të vogël në fshatin Begunc përndër të shënimit të festës së dy korrikut. Ekipi televizionit ka shfilluar intervista me mustaferet nga shteti shqiptar të cilët u shprehën të lumtur me pritjen që u bë atyre në viti. Kemi ardhur këtu për të performuar një tablo gjimnastikore në stadium që luhet finala sot. Do ju falenderoj shumë për ftesën drejtorinë e sporteve dhe të kulturës. Na kanë bërë një ftesë shumë të mirë dhe mikpritja po duket shumë e mirë. Do të falenderoj zotin Emrush dhe drejtorin. Ky bashkëpunim shpresoj që të jetë një urë lidhëse dhe bashkëpunimet të tjera na presin me klubin e gjimnastikës Halil Alidema. Më lejo të falenderoj edhe presidentin Leonard Lulej, i cili na mbështet klubin ton për çdo gjë që ne kemi nevojë. Është hera e parë që mbritëm këto në viti me mikpritjen e drejtorisë të kulturës. Respekte të mua për këtë drejtori, që na i hapi rrugë tona, thjesht me pa, se më përpara ne nuk kishim dalë as nga Shqipnia për pjesën e sportit. Po, kjo është një bashkëpunim që po e ndërtoni, do ta bëni, do ta keni çdo vit apo keni të nisë si vjen të kushim shkaka? Po, kjo unis, inshallah do të hapet më shumë, them për më vonë, që me pas bashkëpunime sa më të mira, që edhe vajzat e gjimnastikës të kenë përvoja më të mëdha në këtë pjesë gjimnastikës. Here, unë jam Rudina, jam prindi njërez nga vajzat që janë gjimnaste këtu. Jam shumë e kënaqur që kam ardhë në qytetin e Vitis, sepse në Kosovë kam qenë edhe në herë të tjera dhe këtu është hera parë. Jam seriozisht e surprizuar nga mikpritja që na bën këtu, sidomos nga drejtori i qendrës kulturore, nga trajneri i ekipit të gjimnastikës, dhe kam betur seriosisht e surprizuar. Pres edhe në të ardhmen që tjetë ky takimi sotëm një urë bashkëpunimi ndërmjet dy ekipeve të gjimnastikës, sepse jo të shtrihet edhe në ekipet e tjera, sepse me sa diun Kosova ka shumë ekipet e tjera të gjimnastikës, e tjetë një urë bashkëpunimi ndërmjet vajzave tona gjimnasteve dhe gjimnasteve të Kosovës. Drejtues të kulturës në viti vlerësuan këtë aktivitet si një nismë të bashkëpunimit edhe më të madhë në të ardhmen. Që them të drejtën, ne sapo kemi kriju urën e bashkëpunimit së bashku me klubin e gjimnastikës Halil Alidema, të cilën fillimisht në mbështetjen nga Drejtoria për Kulturën dhe Sport, klubi i gjimnastikës Halil Alidema ka vizitu klubin e gjimnastikës Vllaznia nga Shkodra atje, dhe tani duke i pas parasysh sukseset dhe rezultatet jashtëzakonisht mëdha të klubit gjimnastikës Vllaznia nga Shkodra, ne kemi vendosur që këtë vit në organizimin e dy korrikut i cilin bëhet në Begunc të kemi si t'ju dërgojmë ftesën të cilët të kemi risi para finales së madhe cila organizohet sot në turnirin në Begunc. Kur flasim për turnirin në Begunc, kuptohet se është një ndër ngjarjet më të mëdha sportive të cilat mbahen në vend, dhe pas parasysh numrin e madh të pjesëmarrësve dhe interesimin jo vetëm në Kosovë, por edhe në mbartrohe shqiptare, të cilët vinë edhe nga Maqedonia e Shqipëria. Turnir i cili organizohet nën patronatin e kryetarit të komunës së Vitit, zotëri Sokol Alitit, dhe kjo është ngjarje e cila organizohet me masovitet më të madhi në nivel të Kosovës, dhe jo rastisht një si turniri më i madh në Kosovë, cili organizohet në viti, pra konkretisht në futboll të vogël në fshatin Begunc. Te pas parasysh raportet tona me meqet më të mëdhaj tonë, që janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, për katër korrik
Zakonisht aktivitetet e 4 korikut i kemi bërë me 3 korik, për shkak se me 4 korik ata e kanë agendën e tyre të cilët e mbajnë në kampin Bonstil, kurse ne si komun e shënojmë me 3 korik së bashku me Këforin Amerikan, që disa vite radhazi kemi mbajt hiking për ndert 4 korikut. Po, fillimisht shpuzoj rastin të përshëndes gjithë teleshikuesit e Plus Televizionit. Të pas parasysh që dy korrikut janë gjendë mjaft të nxehshme dhe e gjerë. Këtë vit patjetër që duhet të hecmin hapa tutje për ndryshimin dhe avancimin e manifestimit sportiv i cili është me dy korrik në fshatin Begun, që ka një determinim të aktit më të lartë kushtetues të dy korrikut gjatë viteve 90-ta. Kështu që në shenjë të këtij aktiviteti që është në një nivel shumë më të lartë, nivel nacional, nivel në fakt nivel kombëtar, nivel të gjithë Kosovës, e marr parasysh që ky manifestim ka një shtrirje shumë dimensionale dhe natyrisht që ne kemi menduar që kohë këtij manifestimi të kemi diçka risi për publikun e vitijës dhe në këtë kontest ne kemi bërë ftesë zyrtare klubit apo në fakt Akademisë së Gjimnastikës Shkodër për të performuar në viti duke pas parasysh që klubi e në fakt Akademia Gjimnastikës Shkodër është një prej akademive më të forta në Republikën e Shqipërisë, por edhe do të jetë si model edhe në Kosovë, Viti dhe më gjerë. Do të thonë ideja jonë është që klubi gjimnastikës nga Vitia dhe i Shkodrës kanë aktivitetet përbashkëta në mënyrë që të vazhdojnë tutje. Pra ne kemi krijuar një mundësi që këto dy klube të bashkëpunojnë. Fakt, Akademia Gjimnastikës Shkodër dhe klubi Halil Alidema të krenë një urë bashkëpunimi. Edhe klubi Gjimnastikës Halil Alidema në mbrëmjen e dy korrikut do të paraqitet me performancën e gjimnastikës domo. Në fillim deshta të falenderojmë Akademias së Gjimnastikës së Vllaznies së Shkodrës për ftesën e morë nga detyria për një kulturë dhe sport të Vitinjës. Ju dëshiroj mirë se ardhe në qytetin e Vitinjës. Edhe këta do të bëjnë një performancë të mirë, edhe është një ndër klubet më të njohura në Shqipëri. Si jeni njohur me ta? Na jemi njohur, këna pas një bashkëpunim me ta, që dy vite se kjo viti i tretë që kanë formu këta klubin e gjimnastikës, akademien pedagogike, pra ndaj, muaj më parë ishim atje në vizit, bom, po e po në Shkodër ishim me 38 gjimnaste shkum në qytetin e Shkodrës, atje performum dy ekipet, bom një fargarë një mezveti, dëmon, ku të gjithë gjimnastet ishim të kënaqër. Vajzat e klubit nga Shkodra ishin të lumtura që patën rastin të vizitojnë këtë qytet të Kosovës. Vargon si quhesh? Belen Islami. Dhe është hera parë që ke ardhur në Kosovë? Po. Si po duket Kosova? Shumë e bukur. Përshëndetje, jam Lyda Beci dhe jam 11 vjeçë. Dhe është hera parë që erdhe në Kosovë? Jo, nuk është hera parë, kam qenë edhe dy herë tjera. Dhe ti pëlqen këtu Vitia, qyteti ku jeni ndaj? Po, më pëlqen shumë. Çka pëlqen shumë? Të tana. Jam Gresa Dragoni dhe jam 13 vjeçë. Gresa, ju jeni pjesë klubit gjimnastikës atje në Shkodër, po? Po. Dhe jam nga 3 vite ose 4. Ke pas rast të arësh që është Shqipërisë për hera tjera? Është hera parë. Unë kam Klea Simiqia, jam në klasë 6 dhe jam pjestare grupit Vllaznis. Që sa i pjestare grupit? Prej një viti. E që po pret nga kjo pjesëmarrje? Unë pres që ti e di qa e bukur, ti e di qa që s'ka se kena bën e herë, edhe ta kalojmë sa ma bukur, e të shkojmë me shumë gëzim në përshpi tona. Ky klub me traditë gjatë të gjimnastikës ka vizituar edhe Poçaranin.